Qysh mun një njeri mu dënu, as s'ka plaga Adem Salihi, as s'ka, kurgjo s'ka Adem Salihi, Adem Salihi. Po u skenu, u nreq, u për marak edhe, na futën n'burg, 24 vjet jenë dënun veç për Adem Salihin. Një pyetje të ju nga 2007-a, nuk e pat Nazim Bllacën deri tek u kthye nga Serbia. Nga Serbia. Çka vrejte ndryshim te zot Nazim Bllaca kur e pa në publik që foli ashtu? Kishte ndryshuar Nazim Bllaca? Ja. I vitit 2009 në mënyrën e të folurit, në mënyrën si shpjegonte gjanat, në mënyrën si po i renditte akuzat. Ishte po ai Nazim Bllaca i gjindshëm i këtill para se të shkonte në Serbi? Apo kishte ndryshuar? Ai kish ndryshuar diçka, po nuk e kone një ndryshim i madh te unë. Unë prapë e kom pa si një gënjeshtar, prapë e kom pa si kurrsen s'un ka me na bo. Unë qatë bindje e kom pas. Unë edhe këtë gjykimin e kom pas qatë bindje. Këtë gjyqin e kom pas qatë bindje. Ke pas bindje, po je dënu. Po jem dënu, po edhe sot e kam atë bindje që unë jem dënu pa kurgjo. Unë jem, qyre, Rizvana, deri jem shku në burg, në burg, në vujtë e dënimit, unë e kom thonë, sikur, honor, se unë e kom thonë, qysh mund me shku një njeri, kur në ka po një vepër, dhe shkon në burg. Seriozisht po të them. Edhe sot nuk muj me pajtu kurrë me atë dënim. Kurrë, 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 kurrë. Unë muj me vdek, po me atë dënim, me atë vepër nuk muj me pajtu, se s'e kom bo kurrë. Ndaj jush pati padrejtësi. Po, ju ndarë Një gjykim të bazuar në rrëfimin 1 000 000%. Në rrëfimin intrigues të Nazim Bllacës. Ma shumë unë jem dënu, ma shumë unë jem dënu, edhe jem gjyku, se si isha besu që gjykoj se mua dhe avokat, më thonë s'mund me dënu kërësh. Po, kur jem shku si dëshmitor, në rastin e Sali Gashit të Faredin Gashi. Në rastin aty aktakuza ako të urzu. Mas më pas ngrit aktakuz Salustra mu, për Adem Salihin, edhe më ka thonë, pret! Se gjykosë e journal me atë e habitën, se kisha prova në. Tha, a e di, tha ti që jetu e tu, tha për një rast. Është jo, asë që më interesant, është Salustrës. E ku me injoru Salustra. Tha ti të ju hetu, tha për rastin e Adem Salihit. O e vanë, o vetëratur, qysh mun një njeri mu dënu, as s'ka plaga Adem Salihi, as s'ka, kurgjo s'ka Adem Salihi, Adem Salihi. Po u skenu, u nreq, u për marak edhe, na futën n'burg, 24 vjet jenë dënun veç për Adem Salihin. Veç për Adem Salihin, pikën Adem Salihin. Për i bërë të kujtë në dikun, jena tonë dënun tani, që na bojnë grup, që si na konë kur grup, pse unë e kom pas shok, pse më konë, ose sebep një mesës tunë, burt një mesës tunë, qysh bën grup.